Okej, promovimi i gjithë punës tënde. Po përveç kësaj, po. Përveç kësaj, se kjo është një gjë që dihet. Dua që t'ia çirr maskën të njerëzve që nuk e meritojnë të jenë këtu. Momentalisht. Pastaj, to see to do. Po, mendon se është motivimi i mjaftueshëm? Se do të jetë një lloj inati deri diku për ta bërë atë gjë. Po unë s'kam inat njeri se... Jo, po prandaj them që mendon se... Mënyra si luajnë është e shëmtuar për mua. Kaq. S'është se unë kam inat personalisht këtë, këtë, këtë. Domethënë ke atë sensin e drejtësisë. A ban të ulem këtu mes jush dhe të ju bëj pengesë pak? Patjetër, patjetër. Në momentin e juj të bukur, a keni e shkreps? Po. Si edhe unë largu kam mirë. Dy sekonda. Të çarmatosim pak. A do një dashur? Thank you. I padashur? Ua, i padashur. Po, pra se Po, mre, dy atëherë do marrë. Një jam i padashur. Po deshe me rekit. Ja, s'ka S'ka problem. Ta vendos tu se u helmatisa. O, më falë se... S'ka gjë. Pse dhe që më Grazie. Prego. Si kaluat në Tu takim? parli italiano. Mirë. Një çik. Ha? Një çik flas. Një çik. Një djalë jo, a? Po pra se ne kemi një çik, dhe me thëmë pak. Sa të mirë bëtë. Thank you. Na shat në një çik apo? Ha? Na shat në një çik. A na keni gju? A na keni gjua? Të folë për tjerë? A na shat. Ishte Jo, me në gju, keni në gju, se më thanë se keni në gju. një pjesë. A u sqarut me njëri tjetrin një herë, po le, që në gjumë një. Kemi pa, nuk kemi pas që mos që. Veç, kështu të më angër bukë dhe folëm pak. S'kena pas më sqaru për një sen. Jena sqaru, qa kena pas më sqaru. Jo, Pse je kaq domethënë- e ftohtë ti me Mateon? Pse je kaq e ftohtë me Mateon? Me kënë jam e nxehtë që jam e ftohtë me Mateon. Jo, nuk mendoj. Fakti që ai e thot pak më hapur që unë edhe unë ja lexoj në sy atij që e ka një pëlqim. Një farë pëlqimi, absolutisht. Në lidhje me atë, ti je, nuk do mund të jesh me ne e ftohtë, s'ka asnjë problem, se ashtu është tipi jot, po me atë, po them. Nuk e di, kështu. Është spontane, nuk është se... Mendon se ke marrë me inat për mënyrën si erdhi këtu dhe po të kishte ardhur ndryshe, të kishit qenë të dy nga fillimi, mund të kishit shkëmbyer sa biseda më shumë? Po, normal, i kam dyshimet e mia, për që ta jam pak adem, jam, do me thonë, ma e stepme me të se i kam dyshimet e mia, njerëz. Jo për në arsye tjetër, po thjesht, po, normal, të kishim fillim që shkina hi krejt tjertë, të shkon nashta ma ndryshe. E shifje veten edhe çift të bëjnë me të? Nuk e shoh veten çift të mrena. Me të. Nuk e shoh. Ke radhën. Mos ke ndonjë gjë që të pret jashtë apo thjesht nuk e sheh ti sepse ti nuk ke ndjesi fare për Mateon dhe Jo, po mendon që nuk do ndodhi kurrë. Jo, ajo tash, gjëja. jetës nuk i dihet kur mos duaj kurrë, po që për momentin nuk kam ndonjë farë pëlqimi për Mateon. S'kam. Mendon se je njeri i Nuk kam hapur ndaj kërkon pëlqimeve? jashtë, Se më kone kisha të se i ka në që më kone qartë. Jo. A je e hapur ndaj pëlqimeve? Normal, po. Të thonë Big Brother, jo jashtë. Normal. Pse jo? Në qoftë se është një gjë reale, po. A në qoftë se është një gjë dhe sa për me bo show, jo. S'kam nevojë. Kur ndodh, ndodh. Kur them e hapur në sensin që a e lejon që të ndodhi një gjë e tillë, se nëse ti je Pse jo? Pse jo? Po, pse jo? Po mendon se ai ka tentuar mjaftueshëm në mënyrën e duhur? Nuk është se ka tentu, s'ka tentu. Tjetër është me thonë edhe tjetër është me vepru. S'është se ka tentu. Okej. Okej, po mendon ti që s'ke, si po e bëjmë e mbytëm. Jo, më s'ka lidhje, jo. Apo a mendon ti që ti nuk ja ke dhënë hapësirën që ai të tentoj pak më shumë? Se Jo. ai shef që ti je ftohtë edhe ndoshta stepet. Ka mundësi, ka mundësi, Unë e ama- kuptoj se si është një dash, prandaj po jam Po se edhe ti dashë, Po. kur ke lind? në 31 mars. 31 mars.